Para se të filloj me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjeku jep urdhër, mos e fusni në gojë qepën nëse vuani nga këto sëmundje. Ndër perimet më të përdorura të kuzhinës, sigurisht është qepa, e cila megjithatë nëse konsumohet me tepric dhe në veçanti të papërpunuara, mund të shkaktojnë disa efekte anësore të bezdisshme, duke përfshirë këtu alergjitë dhe urthin. Këto janë disa nga efektet anësore kryesore të konsumit të tepërt të qepës, sipas Brightside. Konsumi i qepës mund të shkaktojë gjithashtu erë të keqe të gojës. Era e keqe e gojës është një nga problemet më të mëdha që lidhet me konsumin e qepës. Gjithashtu, nëse doni të mbani larg këto shqetësime, mos e konsumoni qepën, sidomos në rastet kur duhet të takoni dikë. Qepa mund të shkaktojë gjithashtu reaksione alergjike. Qepa mund të rrisë reaksionet alergjike ndaj grupit të Linaceae, familjes të cilës i përkasin edhe hudrat, shparagu dhe preshi. Prandaj në këto raste nuk duhet të konsumoni këtë perime. Mund të ndikojë gjithashtu edhe në përkeqësimin e gjendjes suaj të urthit. Konsumi i tepërt i qepës mund të shkaktojë urth dhe refluks gastrik. Njerëzit që kanë një zorrë veçanërisht të ndjenshme duhet të shmangin qepën ose të paktën të kufizojnë konsumin e tyre. Qepa mund të shkaktojë gjithashtu edhe djegje të syve. Ky efekt është për shkak të metabolitit të sqyfurit që gjendet brenda qepës, i cili çlirohet kur muret e saj thyhen. Metaboliti i sqyfurit arrin në sy duke shkaktuar irritime dhe lot të tyre. Megjithatë mund të rregulloni këtë duke përdorur një thikë shumë të mprehtë ose duke gjetur një mënyrë tjetër për të prerë edhe qepën. Qepa mund të shkaktojë gjithashtu edhe irritim të shëndetit të zorrëve, ndaj tregoni më të vëmendshëm me përdorimin e saj në këto raste për të evituar edhe çdo gabim të mundshëm. Ushqimet e varfëra për të tretur mund të çojnë në sindromën e zorrës së irrituar. Qepët i përkasin grupit të ushqimeve të quajtur me aromë FODMAPs, pra përmbajnë një grup të molekulave të ushqimit të quajtura elementë të cilët ndikojnë në reduktimin e thithjes së ujit në trup. Kjo është një arsye e madhe pse mund të konsumoni sasi të madhe të qepës dhe mund të çojë gjithashtu edhe në irritime të shëndetit tuaj. Në këto raste, ekspertët e shëndetit cilësojnë qepën si një zgjidhje të gabuar. Prandaj, nëse doni të mbani larg këto shqetësime, qepa nuk duhet të konsumohet në dietën tuaj. Qepa është një perime shumë e shëndetshme. Konsumi i saj i rregullt ndihmon në mbajtjen në kontroll të diabetit, të astmës, tensionit të lartë të gjakut e të tjera. Për më tepër, qepa është një aleat e mirë e organizmit në betejën kundër radikaleve të lira, dhe në këto raste duhet ta konsumoni me kujdes. Qepa përdoret gjithmonë më shumë në receta të ndryshme popullore, të cilat janë alternativa të mira për shëndetin. Në mesin e dashamirësve të recetave popullore, qepa konsiderohet si një ushqim mrekullibërës. Megjithatë, përpara se të mbushni pjatën plot e përplot me qepë, rekomandohet që më parë të mësoni edhe efektet anësore të konsumit të qepës, sidomos nëse i konsumoni pak përpara se të shkoni për të fjetur. Aroma e qepës nuk i pëlqen askujt, por kjo nuk është arsye e fortë për të mos e ngrënë qepën. Arsyeja e parë pse nuk duhet të hani qepë në mbrëmje është sepse ajo përmban fruktozë dhe prodhon gazra. Në këtë mënyrë ju prish gjumin, ndërkohë që ky i fundit është shumë i rëndësishëm për rikëmbjen e organizmit. Arsyeja e dytë përse nuk duhet të konsumoni qepë është se në mbrëmje mund të shkaktojë edhe probleme të urthit. Dhe ky efekt anësor është më i dukshëm në mbrëmje. Ky efekt i qepës shkakton lëvizje të mbetjeve ushqimore dhe aciditetit në ezofag, dhe ndjesia e urthit është shumë e dhimbshme dhe zgjat për shumë kohë në mbrëmje. Si qepa, ashtu dhe hudhra janë të vështira për të tretur në mbrëmje, sidomos përpara se të bini në gjumë. Qepa është një perime speciale, por përfitimet më të mëdha merren duke e ngrënë në drekë kur metabolizmi është në punë. Qepët janë acidike dhe dobësojnë smaltin e dhëmbëve. Nëse ju pëlqen që të lani dhëmbët menjëherë sapo keni ngrënë qepë, dihet se po i dëmtoni ato. Duhet të prisni të paktën 30 minuta dhe më pas të bëni larjen e dhëmbëve. Qepa është një nga perimet më të lashta në të gjithë historinë e njerëzimit.
Përdorimi i saj daton plot 3500 vite më parë. Qepa është një burim i klasit të parë të ushqimeve dhe jo vetëm për përdorimet e kuzhinës. Qepa ndihmon kundër problemeve kronike. Bashkë me shekët dhe çajin e malit që cilësohen si ushqimet më të rëndësishme për njeriun, qepa renditet ndër ushqimet më superiore. Qepa ka aftësinë të parandalojë, por është edhe dobishme në trajtimin e problemeve kronike, siç mund të jenë ato koronare, diabeti tipi 2 e të tjera. Qepa është e rëndësishme edhe kundër sëmundjeve të shkaktuar nga ushqimi dhe nga mikrobet. Ekspertët thonë se përbërësit e qepës janë jashtëzakonisht të mirë në mbrojtjen e organizmit, në sistemin imunitar, në funksionet të shëndetshme të hormoneve e të tjera. Qepa për shëndetin e mirë të zemrës. Qepa arrin të mbrojë gjithashtu shëndetin tuaj të zemrës nga produktet e tjera. Ajo do të ulë nivelin e kolesterolit, pengon forcimin e enëve të gjakut, i bën më elastike dhe mirëmban gjithashtu edhe tensionin e gjakut. Qepa është një zgjidhje ushqyese shumë e mirë edhe për ata persona të cilët vuajnë nga diabeti. Për fatin e mirë, qepa ka aftësinë të ulë ndjeshëm nivelin e sheqerit, duke u bërë një aleat e organizmit në betejën kundër diabetit të tipit 2 dhe të mbipeshës. Sigurisht që qepa nuk mjafton që ju të keni peshën më të mirë trupore, por ajo ju vjen në ndihmë nëse konsumohet së paku një në ditë. Fali qepës zbehet dëmi i yndyrnave dhe sheqernave, ndaj duke ngrënë qep, ju do të mirëmbani nivelin e sheqerit në gjak dhe peshën më të mirë trupore. Qepa është armiku i qelizave të dëmshme. Ekspertët kanë rekomanduar një zëri se njeriu duhet të konsumojë me patjetër një qep në ditë. Sipas tyre, qepët e freskëta përmbajnë shumë substanca të rëndësishme mbrojtëse për shëndetin. Megjithatë, ata thonë se edhe qepët e gatuara nuk do të humbasin shumë prej aftësive të tyre mbrojtëse. Përfshirni qepën në sallata, në perime, në gatime në peshk ose në mish. Ndonse përlotja është e paevitueshme me qepën, konsumi i saj, ndryshe, është një nga dhuratat më të mira të organizmit, dhe përdorimi i saj në dietën tuaj duhet të ketë edhe normën e duhur për të sjellë përfitime dhe për të mbajtur larg komplikacionet. Ka pasur disa studime mbi efektin e qepës në gjakun tuaj. Këto studime thonë se konsumi i rregullt i qepës zvogëlon rrezikun e mpiksjes së gjakut. Përveç kësaj, padyshim nuk ka kolesterol, por mund të shtojnë edhe aromën. Pra është shumë më mirë të shtoni qepën në ushqimet tuaja se sa të shtoni krip rashtes, për shembull. Kripa është e dëmshme për presionin e gjakut, ndërsa qepa do të sjellë shumë përfitime. Qepa është një zgjidhje produktive shumë e mirë edhe për bakteriet e stomakut. Ne preferojmë të mos mendojmë shumë për bakteriet. Ajo bën që të sëmureni, por jo gjithmonë. Ne gjithashtu kemi një sasi të mirë të bakterieve që jetojnë brenda trupit tonë duke na mbajtur të shëndetshëm. Qepët përmbajnë fibra probiotike të cilat janë të mira për zorrët. Ato mbajnë të shëndetshme florën e zorëve dhe rregullojnë nivelin e bakterieve. Qepët përmbajnë gjithashtu një substancë që stimulon edhe elementet kundër bakterieve të këqija, të cilat do të ofrojnë një mbrojtje më të mirë të shëndetit në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Njerëzit që kanë alergji ndaj ushqimeve, ndaj salonës ose artemisës mund të jenë alergjik edhe ndaj qepës, prandaj mos e përdorni atë në këto raste. Qepa nuk duhet të konsumohet përpara një operacioni. Qepa mund të ngadalësojë mpiksjen e gjakut dhe uljen e niveleve të sheqerit në gjak. Në teori, sipas health.com, qepa mund të rrisë rrezikun e kequshqyerjes ose ndërhyrjeve tek rregullta të sheqerit në gjak ose gjatë procedurave të operacionit. Mos e konsumoni qepën si ilaç të paktën 2 javë përpara një operacioni të programuar për të evituar kështu edhe mosmpiksjen e gjakut shumë të rëndësishme pasi të dilni nga operacionet. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.